Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Padyshim që pensionistët janë shtresa e popullsisë që është goditur më rënd nga përkeqësimi i situatës ekonomike në vend. Çmimet dhe shpenzimet e tjera rriten çdo ditë, ndërkohë që pensionet e tyre jo. Në këto kushte, sot ata gjenden para një realiteti të hidhur, ku me pensionet që marrin nuk mund të blejnë dot as ilaçet për të mbijetuar. Pensioni me një vlerë qesharake dhe çmimet në treg mjaft të larta e bëjnë të papërballueshme jetesën për moshën e tretë. Kësaj kategorie të vuajtur ndër vite, nuk po i shmangen hallet edhe problemet edhe sot. Pensioni ulët mujor që ata marrin për vitet me mundë me djerë që kanë punuar, bën që ata të kenë vështirësi ekonomike edhe në blerjen e ilaçeve, medikamentet të cilat janë të domosdoshme për shëndetin e tyre, pasi një pjesë e mirë vuan nga sëmundja e diabetit, zemrës apo tensionit. E përballoni dot jetesën apo edhe qoftë edhe blerjen e ilaçeve me pensionin që merrni? Se kishim përballuar, nuk do ishim këtu. Se ekzistonim, unë kam punuar shtimtar, po më pyet. Vetëm një gjë, që ilaçet qarkullojnë më shumë falco se sa të vërteta. Mirë se si marrim ilaçet, po i marrim edhe s'ka duhur më njëherë. Ajo, ku përballohet mi? Unë për shembull jam pa asistencë, pa punë. S'ka ma si në pu, si ti përbëllojnë. Arrini ti merrni të gjitha ilaçet duke qenë se keni këtë gjendje ekonomike? Ku arrimi, mami, matë, nuk shepa ato që i majmë, s'ka du me thash, me borgje. Po, bërë shka, shkiva tje, adi kish pjemni me, adi shqip ilaçet, ku qa, pa drita, jena, i ka prej pa drita, pa asistencë, pa pun, pa gjithë, ku, si mund tjetosh, për këtë situatë. Ka më suat, ma të vështirë mo? Keni besim në ilaçet që merrni? Asnjëherë jo. Edhe pensionin jemi dobët shumë, edhe s'kemi që gjithë temi, lumneve. Keni besim në ato ilaçet që merrni? Jo. Pse? Se s'janë të mbleshme, janë të prishërot, s'ka duara. A i përbaloni tot me pensionin që merrni ilaçet që pleni, që duhet pleni? Asnjëherë, në 150.000 lekë, kuptoni nuk mund marë. Ka marrë dje pa dje 25.000 lek ilaqe, që dy pako ilaqe. Nuk i përbaloj dhe të. A keni besim ju në këto ilaqe që merëni në përfarmaci? Asi herë. Pse? Asi herë, se të shkadume. Vete ja po di këtë hecë. Pse keni ndjerë ju vetë në trupin tuaj që ato nuk ju bëjnë efektin që duhet bëjnë? Po, e kam ndjerë. Tupi ilaqe tensionit, këtë. Çdo muaj ju duhet merrni ilaçe tensionit, zemrës, diabetit, varet nga smundjet që ju keni. A i përballoni dot blerjen e këtyre medikamenteve me pensionin që merrni? Juve rrofshi që erdhi që kujdesoheni se nuk përballohet asgjë. Ne jemi shumë pension të ulët. Neve ilaçe, drita, ujë jemi përpikt me këto pagesat e shtetit. Kështu që na gjeni një pakicë e vogël. Vini dorë në bashkinë në qeveri për gëtën e pensionit, se pensionit ka lënë shumë të ullët. Burë e grua, rreth 120.000, këshu 220.000. Mund të thua që s'gjelen 100.000 për të ngrënë. A keni besim në këto medikamente që merën në farmaci? Nuk kemi, se ata po thonë vetë që po futen falso. Nuk kemi, fare fare besim nuk kemi. Kur ata i bëjnë vetë që i ndrojnë etiketat, ndrojnë datat, qa besim kemi, pim kotë, po bën mirë, nuk bën mirë. Ma dje këto ko, blerja ilaçeve me listë është bërë një fenomeni shpesht edhe në farmacitë e qytetit. Kjo bën që njerëzit i marrin ilaçet me kokra, por kura e paplot nuk e shëron sëmundjen. Dhe i gjithë kjo vjen si pasojë e pensionit të ulët dhe gjendjes së vështirë ekonomike me të cilën përballet mosha e tretë. Sa herë që afrohet stina e verës në plazhin e Durrësit, fillon një njëjtë avaz. Së bashku me rritjen e temperaturave, në plazh fillon edhe mungesa e ujit të pishëm. Kjo është një situatë e cila përsëritet prej vitesh pa gjetur asnjëherë një zgjidhje përfundimtare. Edhe tani në pjesë të ndryshme të plazhit, mungesa e ujit të pishëm ka nisur të shfaqet shumë problematike. Aq më tepër që pa ujë të pishëm nuk mund të garantohet një sezon turistik i suksesshëm. Stina e verës erdhi, shumë me zore presin, por të tjerë nuk i gëzojnë fare ardhjes së saj. Kështu janë edhe banorët e lagjes 13 në plazh, të cilët me afrimin e sezonit të verës, i zë paniku nga problemet e shumta që hasin. Kanali i ujrave të larta i papastruar dhe në të cilin derdhen ujrat e zeza, rrugët e pashtruara, mbeturinat që derdhen kudo, rrezikojnë për hapjen e sëmundjeve të ndryshme për këtë komunitet. Për një shqetësim i madh është mungesa e ujit të pishëm, pikërisht në periudhën kur ai duhet më tepër.
Vetëm te plazhe jemi keq vetëm për ujë. Ujë, me ujë pusë jemi. Kështu që po të ketë mundësit, na bjen ujë që dhe ne t'jemi të kënaqër. Se po vojë me bidona në duar. A mendoni që ka ardhur koha që të bëjmë pastrime? Jo sot për sot, po para 4 vjetës duhet bërë. Ka që unë zilë, se unë nuk panoj, nuk jam ke palatat në tutje, po ama që është të edhe këtu shkarkohen banjat të këti palatit, palatit tjetër, të saj familje, të tjetërit, të tjetërit. Këtu jelim, ja tu batë kujke, është për mua është turp. Unë sot për sot jam 76 vjeç. Për mua është turpi më i madh të arrej këshu. Nuk e di. A mendoni që është burim infeksioni ky kanal ku dërdhen dhe ujrat e zeza? Është kancer më jo, bura shumë infeksioni, po është kancer. Cilat janë problemet që përballeni ju si banor të lagjes 13? Fillimi me çfarë më thën? Pa pasardhi. Ja. Uj, s'kemi me thonë drejtën, zvjen, vjen 2 minuta ikën, kanali po si që shifni vjen, është skandal. Cilat janë vështërsitë që hasni më tepër, a mendoni që ky kanal i ujrave të lartë, ku derën dhe ujrat e zeza, është burim infeksioni për ju të gjithë? Këtu është një problem e këtë dhe kemi pasë të përkoshë të punë këtu, dhe neve kemi kujtë dhe justicioneve të, dhe në u bejnë pastrim, në thanë që do të regulojmë këtë punë, edhe s'na kanë regulluar akoma, edhe ne presim në kryetari i bashkisë për të punë. Dhe s'te themi se na kanë premtuar, edhe unë them se do realizohet. Po me infrastrukturën, si jeni me rrugët, si jeni? Me tani ti shikon vet, s'është e vërtetë, se diçka që duket. Unë them se me kohën, them se do rregullojnë gjitha gjërat. Po me ujin e pishëm, keni probleme gjatë sezonit verës? Ka. Ujin e pishëm është problem. Pse me kjo zonë këtu është i papishëm ujit. Dhe kjo është një diçka që duhet të marrë masa o gjendë për të komitet jashtu. Po problemat e keni pa dhe vetë, rrath parë kalali. Ky. E dita së unë kom që të dyqonë që dy, edhe plejna të një shumë keqë, edhe ne maru më fare me ata plejna, ko shatë erat e shi, bon se ove e. Këta se gjonat gjitha zbon me njerë, po rruga një që ke rrugë këtu. Edhe ke kanali o shumë keqë. Pastër, edhe ato plejat, nuk duhet rrinë që dy në të venë. Po me ujnë e pishëm, keni probleme gjatë stinës e verës? Sa të dushka. Të ashti një s'ka fare të ashti, vetëm nga pusi kemi. Duket se problemet në lagjen 13, një nga më të frekuentuarat gjatë stinës së verës, nuk do të gjejnë zgjidhje. Si mund të pretendojmë për zhvillim të turizmit të qytetin tonë, kur kushtet më minimale si infrastrukturë sistemuar, ujë pishëm, kosha për hedhjen e mbeturinave mungojnë. Nxënësit që kanë përfunduar arsimin e detyrueshëm 9-vjeçar janë ulur sot në provimin e gjuhës shqipe. Pak ditë më parë ata patën provimin e gjuhës së huaj, ndërkohë që më datë 16 të këtij muaji ata e mbyllin këtë cikël studimi, duke dhënë edhe provimin e fundit atë të matematikës. Në Durrës në këtë provim u ulën afro 3500 nxënës, provim i cili u zhvillua pa probleme. Pas përballjes me provimin e parë të gjuhës së huaj me datë 6 qershor, 3495 nxënës janë ulur sot në bankat e shkollave për të dhënë provimin e dytë atë të gjuhës shqipe. Emocionet pa diskutim janë të mëdha dhe të dukshme tek ta fëmijë, të cilët pas këtyre provimeve do të ndjekin një fazë tjetër të mësimdhënies atë të arsimit të mesëm, duke marrë kështu dhe statusin gjimnazist. Nxënësit e klasave të 9-ta janë bazuar në programin e nxjerrë nga Instituti i Zhvillimit të Arsimit, programi i cili ka ndihmuar ata që të kenë dhëna rreth pyetjeve të përafërta që do të ketë testi dhe zgjidhjes së tyre më me lehtësi. Në provimin e gjuhës shqipe, nxënësit testohen për aftësitë intelektuale, të cilat janë të vëzhgueshme, të matshme, të synuara nga programi dhe të zhvilluar në këtë lëndë, si aftësia për të identifikuar dhe për të kuptuar që është niveli bazë, aftësia për të analizuar dhe për të zbatuar niveli mesatar, aftësia për të vlerësuar, për të gjykuar dhe për të mbajtur qëndrimet të caktuara, i cili i përket nivelit të lartë. Rezultatet e çdo provimi dalin brenda një afati kohor 2 javor. Dy lojtarë të ekipit tonë kombëtar të futbollit Etrit Berisha dhe Bekim Balaj kanë dalë sot para mediave për të njoftuar përgatitjet në kuadër të ndeshjes miqësore ndaj Francës. Përfaqësuesja jonë e futbollit, siç është bërë traditshëm, është grumbulluar në Durrës dhe ka nisur stërvitjen për këtë miqësore të një niveli të vështirë. Të dy futbollistët u shprehën të sigurt se kombëtarja Kuqezi do të jap maksimumin në këtë ndeshje për të parë dhe ecurinë e lojtarëve për ndeshjet e radhës eliminatorëve të kampionatit evropian të futbollit.
Nëse bëjmë një paraqitje të shkëlqyer secili prej neve, atëherë mendoj që mund të arrijmë një gjë të tillë, pasi Franca ka cilësi jashtëzakonisht mira, sidomos cilësi individuale ku çdo lojtar i tyre mund ta bëjë diferencën, dhe nëse ne e bëjmë atë lojën tonë, atë shpirtin tonë luftarak, dhe mendoj që do mund të arrijmë një fitore. Por mendoj për ne futbollistët nuk është e tillë. Si është një mundësi reale që tregojmë vlerat tona, ka shi një kundërshtari si Franca. Dhe pse mund duket pak larg nga neshjet zyrtare, mund të them që është një mundësi që të mosim forcat reale në prag të atyre ndeshje. Do të njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. 21 qershori, dita e zgjedhjeve vendore, është gjithnjë më pranë, ndërkohë që informacioni për mënyrën se si duhet të votojnë qytetarët ende mungon. Deri tani Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka ndërmarrë transmetimin e spoteve informuese. Në qytetin e Lezhës një pjesë e qytetarëve janë informuar nga vetë forcat politike, ndërkohë që ka edhe mjaft të tjerë që ende nuk e kanë të qartë renditjen e kandidatëve apo të partive dhe koalicioneve në fletën e votimit. Ndonë se kanë mbetur edhe pak ditë deri në zgjedhjet lokale të 21 qershorit, qytetarët ende nuk janë të informuar sa duhet mbi mënyrën e votimit apo procedurave që duhet të ndjekin. Qytetarët lezhjan shprehin se në zgjedhjet e shkuara janë informuar nga mediat, ndërsa këtë vit spotet televizive orientuese kanë munguar, ndërsa të tjerë shprehin indiferent ndaj procesit të votimit, ndërsa ka edhe nga ata që orientimet për votimet i kanë marrë nga partitë ndryshme politike. Nuk jemi informuar akoma. Na duhen numrat, na duhen për këshillin, për kryetarin, hala nuk kanë ardhur numrat. Të kaluara, si jeni informuar për mënyrën se si duhet të votoni? Me anë e televizorit, kush po nuk po përmendet fare në televizor. Jo, s'kemi pa, s'kanë dhënë. Nëse votohet, me ne ke shtëpia me këshill punte mia e mrregullon. Ne do të votojmë, do t'i ndapim votën se ti si punon për popullin, jo për veti. Po, do të punoje me dhën kontribut, me ndresh rrugat, me për ujë, me për tëra gjanët. Na vesh s'ku të shofim mbi fjalë. Njerëzit tjerë atë botë edhe ashtu bëjmë edhe na. Po, kam informacione, sepse informacioni e ma i dur është, duhet votojmë atë njeri që është për ta votu. Na kanë aktivizu, na kanë pru fletat, menu, po... edhe kena gjithë shka të shkrujt me aty parasysh. Ndërko për informimin e publikut, në bëmënyrën e votimit në qytet janë vendosur disa banderola, ndërsa një element mjaft pozitiv që vlen të theksot në këto zgjedhje, është fakti se qyteti Lezhës duket i zhveshur nga elementet e tepërta elektorale, panorama e cila në qytetet e tjera flet për një realitet tjetër dhe shpesh të bezdisshëm për qytetarët. Një nga pasojat e procesit të legalizimit të ndërtimeve paleje është edhe shpronësimi pronarve të trojeve që ato ndërtime kanë zënë. Për kompensimin e tyre qeveria përdor fondet që gjenerohen nga vetë procesi legalizimit në Elbasan në basë një vendimit të këshillit të ministrave, këtë muaj pritet që të kompensojnë 126 subjekte të shpronësuar. Jam plot 126 pronar Elbasanas të shpronësuar për efekt të procesit të legalizimeve, të cilë do të kenë mundësin të marrin parate kompensimit. Ata do të përfitoj nga fondi prej 2 milion dolari dhe nga qeveria shqiptare në dispozicion të Aluiznit. Këshilli i ministrave ka vendosur shpërblimin e pronarve për sipërfaqet përkatëse të pasurive të paluajtshme, pron private, të zona nga ndërtimet paleje. Vlera e përgjithshme e kompensimit është 28.000 katror që shpronësohet, këtu përfshihet edhe pronat e pronarve Elbasanas në shkallë qarku. Pronarët do të marrin 57% të vlerës së llogaritur për parcelën ndërtimore, tokë shtet dhe tokë private. Gjithashtu, pjesë e pagesës së tyre do të jetë edhe fondi arkëtuar nga legalizimi i objekteve tokë shtet dhe tokë në pronësi, i cili shkon deri në masën 70% të vlerës së tij.
Kryeministri turk Ahmet Davutoglu, që është njëkohësisht edhe kryetari i Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim, ka nisur tratativat për krijimin e koalicionit qeverisës. Parlamenti turk ka 550 vende, ndërkohë që Partia për Drejtësi dhe Zhvillim nuk arriti të fitonte më shumë se 258 deputet. Presidenti i vendit Recep Tayyip Erdogan ka njoftuar se do të qëndrojë larg bisedimeve për krijimin e koalicionit majoritar. Parlamenti i ri Turqisë mblidhet më 25 qershor dhe ka vetëm 45 dita fat për miratimin e qeverisë së re. Turqia është përfshirë nga hetet e bisedimeve mes forcave politike për gjetjen e partnerëve me qëllim formimin e një koalicioni qeverisës. Në qendër të bisedimeve është Partia për Drejtësi dhe Zhvillim, kryesuar nga kryeministri në detyrë Ahmet Davutoglu, e cila është vënë në kërkim të aleatëve për të krijuar shumicën. Që prej zgjedhjeve të vitit 2002, kjo parti e kontrollonte vetë me shumicën në parlamentin turk për 550 vendesh, por zgjedhjet e pak ditëve më parë bën që Partia për Drejtësi dhe Zhvillim ta humbë majorancën. Në një intervistë për televizionin shtetëror turk, kryeministri Davutoglu tha se bisedimet kanë nisur që nga momenti i daljes së rezultatit. Parlamenti i ri turk mblidhet më 25 qershor dhe që nga ai moment ai ka 45 ditë kohë për miratimin e qeverisë së re. Në këto kushte bisedimet për gjetjen e partnerëve nuk janë asnjëherë të parakoshme. Davutoglu ka sqaruar se asgjë dhe askush nuk është përjashtuar nga bisedimet. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ditët e fundit ka qëndruar larg vëmendjes së publikut, duke deklaruar se ai si kryetar i shtetit do të qëndrojë larg tratativave politike për krijimin e majorancës. Megjithatë, disa politikanë të opozitës në Turqi kanë reaguar, duke thënë se Erdogan nuk do të heqë dorë nga përzierja në punët e Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim dhe ato të parlamentit. Raportohet se presidenti Erdogan ka patur një takim me një prej deputetëve të partive të vogla opozitare. Takimi nuk është bërë publik, gjë që ka sjellë edhe reagime të ashpra të deputetëve të tjerë opozitar. Ditët e fundit në Ukrainë janë shtuar rastet e shkeljes së armpushimit, forcat qeveritare ukrainase dhe rebelët separatistë pro-rus kanë rritur ndjeshëm nivelin e shkëmbimit të zjarrit, duke bërë që vëzhguesit e organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Europë të japin alarmin. Pjesë e përpjekjeve për paqe në Ukrainë është bërë edhe Papa Francesku, i cili teksa ka takuar presidentin rus Vladimir Putin, ka bërë thirrje për zgjidhje të qëndrueshme që të shmangin luftën. Vëzhguesit ndërkombëtar të armpushimit në rajonet lindore të Ukrainës kanë dhënë alarmin mbi rritjen e ndjeshme të rasteve të shkëmbimit të zjarrit. Në Donetsk, shkëmbimet e zjarrit janë bërë aq të shpeshta sa që nuk mund të flitet më për armpushim. Në këto kushte, frika për kthimin e konfliktit të hapur është më e madhe se kurrë më parë. Organizata për siguri dhe bashkëpunim në Evropë ka dhënë alarmin duke raportuar se në Donetsk, drejt vijave të frontit janë dërguar edhe armët e rënda, deri dhe tanket. Forcat qeveritare ukrainase dhe rebelët separatist pro-rus të rajoneve lindore arritën një armpushim në Minsk në muajin e shkurt, kushtet e të cilit parashikonin dalimin e zjarrit dhe nisjen e një procesi dialogu politik për më tepër autonomi për rajonet lindore rusisht folse. Por pikërisht pjesa politike e armpushimit, e cila lëviz shumë ngadalë, ka sjell padurimin e armëve. Shkeljet e armpushimit janë shtuar shumë, veçanërisht në Donetsk. Ndërkohë, në përpjekjet për siguruar paqe të qëndrueshme në Ukrainë, është përfshirë edhe Papa Francesku. Ati i shenjtë ka patur një takim me presidentin rus Vladimir Putin, i cili gjendet për një vizitë jo zyrtare në Itali. Ata janë takuar në Milano, ku Papa Francesku ka kërkuar që të bëhen përpjekje edhe më serioze që Ukraina të gjejë paqe. Të nderuar teleshikues, në këtë hapësirë të veçantë ju do të ndiqni aktivitetet e forcave politike të zhvilluara në kuadër të fushatës elektorale. Kandidatja demokrate në bashkinë e Durrësit Grida Duma ka zhvilluar takime të ndryshme në lagjen 18 të qytetit dhe në fshatrat e zonës së Sukthit, ku ka detajuar programin e saj të punës për mandatin e ardhshëm. Ndërkohë kandidati socialist Van Gjushdako ka zhvilluar takime në zonën e Porto Romanos, ku ka folur mbi projektin e tij për urbanizimin e zonave informale. Këto dhe të tjera do t'i ndiqni në bloku në vijim. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit Grida Duma nisi prezantimin e programit në çdo lagje të qytetit të Bashkisë së Durrësit. Ajo shpalosi programin në lagjen 18, ku u shpreh se brenda 4 viteve qyteti do të çlirohet e do të hapen 15.000 vende pune,
do të ulen taksat me 30% dhe tarifat bashkiake do të jenë 11 dhe jo më 24. Duma u shpreh se do të zerohen faturat e ujit atje ku nuk ka ujë e brenda 6 muajve do të ketë të paktën 3 herë ujë në ditë. Kandidati e djathtë u shpreh se do të jepet zgjidhje përfundimtare kanalizimeve, si edhe do të trefishohet transporti publik, duke futur edhe konceptin e biletës me orë. 15.000 vende pune në fund të 4 vjeçarit. Çdo familje e bashkisë Durrësit do të ketë së paku një të punësuar. Do të shkojmë nga 24 taksa që ka sot bashkia dhe tarifa, ta çojmë deri ke 11 tarifa, ne do të kemi menjëherë një çlirim të ekonomisë vogël dhe të mesme. Kam një detyrim moral për të vendosë drejtësi, ku t'ju them që të gjitha faturat e ujësjellësit, të cilat kanë ardhur si faturim 24 orësh, kur treqëreku i popullsisë nuk ka pasur ujë, do rishikohen dhe në rastet që janë faturuar kur s'ka pasur ujë, do t'i zeroj të gjitha. 6 muaj do të mjaftojnë për rehabilitimin e situatës ujit, 1 vit e 8 muaj është projekti për të mbyllur gjithë rrjetin e kanalizimeve, ndarjen e kanalizimeve të ujrave të zeza nga ujrat e bardha, pastrimin e kanaleve të mëdha dhe kthimin në zonat gjelbra të kanalit Kënetës dhe mbulimin e kanalit Shkozetit të plot. Tre fishim i transportit publik është plani brenda 2 muajve. Tre fishim i transportit publik, futja e konceptit biletës me orë. Nëse ke paguar një bilet në orën 8, sigurisht ajo do të vlej deri në orën 11 apo në zonat veçanta deri në orën 12. Se ti nuk mund të zbresësh nga një stacion e presh një bilet prapë ke stacionit tjetër. Gjithë bota ka biletën me orë. Gjithë qyteti ka një transport publik. Kandidatja demokrate Grida Duma tha më tej se më 21 qershor qyteti do të çlirohet nga ankthi. Ky kryebashkiaku nuk ka një problem të madh me metrat katror betonit. Ky kur vjen puna për me regjistru njerëz me ardhmë votu, ka për borx të bëjë një kontratë qeraje që në 50 metra jetojnë 75 veta. Kështu që koncepti i këtij për hapësirën lund sipas interesit të tij për të vjela ne, për të vjel këtej, për të përfituar ne, për të përfituar këtej. Por sot ju siguroj një gjë. Të gjitha këto tentativa më duken qesharake. Komplet qesharake të mendosh që do arrish të tenderosh konsumimin e pushtetit, pengmarrjen e qytetit, varfrimin e qytetarëve me kështu makinacionesh të vogla, të cilat nuk do jenë asgjë përpara votës madhe që do hedhim ne me 21 qershor. Dhe sa herë dëgjoj, kam po të njëjtën buzëqeshje se kuptoj në çfarë ankthi është. Dhe është në ankth të madh, po duhet ta shpëtojmë dhe ato vetë shpëtojnë nga ky ankthi. Duma u ndal në veçanti edhe në shkatërrimin e gjetjeve të lagjes antike arkeologjike në Ishlulishtë 1 maj, e cila u mbulua me beton. Është një lagje që është e banuar nga banorë që përgjithsisht janë persekutuar, që gjithashtu janë konsideruar të persekutuar dhe nga bashkia. Por, kanë ideale dhe kanë arritë të mbrojnë që mos ndërtohesh dhe aty një tjetër gjë me beton, dhe kur shkova, më thanë këtë. Zonja Grida thanë, e kemi rujt se e dinim që dikush një dit do e bonte për ne. Lulishtja 1 maj është e pak thyshme, miqtë e mi, dhe është njësoj, sigur, kur kemi varrosur Lulishtja 1 maj, kemi marrë pjesë në një nga varrimet më të mëdha të këtij qyteti. Kjo që është gjetur aty, që kur e shikojmë sot në foto dritërohemi, mund të ishte shumë normal Pompeji Shqipërisë. Do të kishte qenë Pompeji Shqipërisë, do të kishim ardhur nga mbar botat, shikonin çfarë qyteti ishte aty poshtë. Dhe kjo është sot aty. E kanë murosur me beton. Të bëhemi bashkë, të mos pranojmë më asnjë milimetër të kësaj varrosje në çdo cep të qytetit. Të dali dhe t'ju thotë, më falni për këtë varrosje nën beton të shumicës gjërave të rëndësishme, ai pikrisht atë që është mëkati i tij më i madh e propozon si projektin e tij më të madh. Njëkohësisht, kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit Grida Duma prezantoi programin edhe përpara banorëve të Sukthit në fshatat Vadardh dhe Kull. Duma tha se në 1 vit e gjysëm, kjo zonë do të ketë 24 orë ujë në ditë, ndërsa do të zerohen faturat abuzive. Për Sukthin, siç është llogaritur, në 1 vit e gjysëm do të kemi 24 orë furnizim me ujë.
të gjitha faturat e ujit, të cilat kanë pasur probleme dhe juve ju ka ardhur fatura atëherë kur nuk ka pasur ujë. Këtë e kam thënë në zona tjera, uroj që këtu mos jetë fare problem, por gjithsesi drejtësia e faturimit duhet vendoset. Dhe atë shtetin e së drejtës, te kjo bashkia pas 21 qershorit, do ta kemi atje zyrën e madhe, departamentin e madh me konsulencë falas sa herë që qytetarët të paraqesin një faturë e cila është abuzive dhe ndërkohë ato kanë bërë shpenzime që me këtë shtetin e së drejtës i njihet e drejta të rimbursohen për shpenzimet që kanë bërë. Rrugët dhe kanalet nuk i ndërtojmë nga xhepi. I ndërtojmë nga taksat e shqiptarëve. I ndërtojmë nga taksat e individëve që marrin pjesë në vjeljen e taksave. Ato rrugët që kanë bërë, i kanë bërë brenda standardit. Ato rrugët që kemi bërë dhe ato paratë që kemi shpenzuar kanë qenë në tender për qenë 10 cm rrugë dhe i kemi bërë 10 cm rrugë, apo kanë qenë në tender 10 cm dhe në rrugë e kemi bërë 5, apo kanë qenë tender me 500 metra kanalizim dhe në fakt kemi bërë 100 metra kanalizim. Kjo është përgjegjësia, si shpenzon fondet publike. Dhe po të shkosh në disa rrugë elektorale tani do qeshesh me të madhe po me dhimbje, se kanë murose dhe pemët, i kanë fut sipër, tek rrënja pemës kanë fut beton. Kandidati i djath ngriti edhe shqetësimin e investimeve elektorale, duke theksuar se modeli i saj është ndryshe nga investimet e pamenduara. Ajo tha se plerat nuk do digjen më në asnjë zonë të Durrësit e do të punohet për riciklimin e tyre, duke i ndarë që në burim. Sukthi do të ketë gjithashtu edhe katër shkolla të reja. Të ndërtojmë në çdo 150 metra tre koshësin me ngjyra, të ndajmë në burim plerat, të merren dy herë në ditë dhe të shkojnë te kompania riciklimit dhe të zhdukim landfillet se nuk ka zgjidhje tjetër. Nuk ka më zgjidhje me djegje. Me djegje nuk mund të jemi bregdet turistik. As këtu, as Manc, as Durrës, as kudo. Për sa i përket shkollave, thash ndërtimin e katër shkollave të reja për gjithë zonën e Sukthit. Dhe thash që dhe ajo që është do ristrukturohet me një prioritet që është fusha e sportit, palestra, pjesa e hapur. Do shtohen ata që mbajnë higjienën, do shtohen rojet dhe do shtohen të gjitha parqet sportive para shkollës që do t'i përdor komuniteti dhe mbasdite. Duma, e gjendur në një takim në fshatin Kull, foli edhe për zgjidhjen e çështjes së pronësisë dhe zhurnimit të tokave bujësore, e cila do të bëhet e hapur dhe në bashkëpunim me komunitetin. Mora pjesë në një nga projektet më të mrekullueshme të ndërkombëtarëve për 8000 pronat jugut. Si e zgjidhëm situatën? E zgjidhëm me transparencë. Morëm hartat, i hapëm komunitet, u lajmëruam njerëzit nga 10 herë, nga 15 herë, derisa më në fund me harta transparente, me komunitetin përpara, u arrit të zgjidhej në mënyrë definitive përcaktimi i kufive dhe i pronës. Kjo është ajo që do bëjmë. Në bashkinë e Durrësit do të kemi zyrën hipotekore dhe katastrale që do të zgjidhë në mënyrë transparente, hapur komunitet, problemin e pronës. Azhurnimi i tokës do ndodhë dhe do ndodhë bashkë me ju, hapur. Ndalesa e radhës e kandidatit të Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka qenë zona e Porto Romanos. Në takimin me banorët e kësaj zone, Dako dëgjoi problemet me të cilat përballen këta banorë në përditshmërinë e tyre, e më pas i njohu ata me projektet e zhvillimit jo vetëm në zonat periferike, por të gjitha njësive të tjera vendore që janë bashkuar Bashkisë së Durrësit pas ndarjes së re territoriale dhe administrative. Por të gjitha ata banorë të cilët nuk kanë ujë, ne do të marrim një vendim për të bërë zero debit që ju keni me ujësiasin. Sepse ky nuk është një fenomen vetëm këtu tek ju. Ky është një fenomen që të bëna linë në Ishëm, në Rashbull, në Sukt, në Katuneri, në Manc, brënda një jave fillon rruga. Edhe ky është një premtim, i mbajtur një premtim që fillon. Transformimet e mëdha që kemi bërë në Durrës, në gjithë Durrësin, duam që t'i bëjmë në zonat periferike dhe në komunat e reja që i bashkëngjiten Durrësit. Kemi filluar me zonën e Ish, Kënetës, Durrësin e Ri, keni parë që kemi bërë gjithë ato rrugë dhe aty është bërë tashmë si një qytet i ri komplet. Do të vazhdojmë t'i bëjmë këto edhe në për këto zona. Problemi është njerëzit cilët do i besojnë. Votim për njeriu, votim për atë që ty të zgjidh problemin, që do thotë që e bën punën më mirë. Ndërkohë, në një moment tjetër, kandidati i Partisë Socialiste
ka parë nga afër investimin që ka nisur në zonën e plazhit për mbylljen e kanalit të hapur. Investimi ka nisur tek ura e Dalanit e do të shtrihet në një gjatësi prej 1 kilometër. Dako në bashkëbisedim me banorët e kësaj zone ka deklaruar se për një muaj mbyllet plotësisht kanali i hapur, ndërsa më pas nis puna për ndërtimin e rrugës sipër tij. Njëkohësisht Dako ka inspektuar edhe të tjera investime publike që janë duke u kryer në zonën e plazhit. Kandidati i Partisë Demokratike në Bashkinë e Shijakut, Redi Saraçi, ka zhvilluar një takim me banorët e fshatit rreth. Përballë tyre, ai evidentoi dy probleme të rëndësishme për këtë zonë, siç janë shtrimi i rrugëve dhe çuarja e ujit të pishëm në çdo shtëpi. 90% e infrastrukturës është e paprekur. Është e paprekur. Dhe kur flasim, kandidati tjetër del flet për këto pista biçikletash ose poligone qitje, si mund premtosh ti pistë biçiklete kur në fshatin e vet 90% nuk ka rrugë? Dhe problemi kryesor në fshatin Ardhishte, kur shkojmë ne në Ardhishte, dhe ishim në Gjepale, nuk du mërë tha rrugë, nuk du rrugë fare, nuk du punë, nuk du asgjë, du vetëm ujë. Ujë është jeta. Kandidati demokrat u zotua se në kryet e bashkisë së Shijakut do të bëjë edhe më shumë punë se çfarë ka parashikuar në program. Programin ton kemi shumë gjona që nuk e kemi thonë. Kemi shumë gjona që do t'i bëjmë dhe do të shihni pas 4 viteve, do bëjmë shumë gjona të cilat nuk e kemi parashikuar program. Por kemi marrë fjalën nga investitorët ndryshëm, nga ambasadat të ndryshme, nga fondacionet të ndryshme që do të na financojnë projektet tona. Po që nuk i kemi pasqyruar në program. Në program kemi pasqyruar gjithçka që kemi mundësi të bëjmë me buxhetin e bashkisë madhe. Buxheti bashkisë madhe është X lek dhe me këto lek ne kemi parashikuar të bëjmë X gjëra që janë prioritet i zonës. Ju garantoj që nuk do bëjmë as hidrocentrale. Ju garantoj që nuk do bëjmë as aerodrome, do bëjmë shërbimet normale dhe bazilare që kërkohen për një komunitet që tjetë sa më qytetar. Ne s'kemi as për moshën e tretë, as për të rritë, nuk kemi as e lloj shërbimi social. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës të plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund të ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Talk Store. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.